Pandemia ka shkaktuar probleme në përgjithësi në shumë sektor natyrshëm edhe në gjykata. Megjithatë, del që gjykata apelit të jetë shumë e suksesshme. Kolegu im Batir Cakolli ka realizuar një bisedë me kryetarin e gjykatës apelit Hasan Shalën dhe nga kjo bisedë kuptohet se kjo gjykatë ka arritur të tejkalojë numrin e lëndëve të paraqitura si vjet. Kryetar, shpeshherë keni kritikuar Këshillin Gjyqësor për mungesë të gjyqtarëve. Si është situata sot? Situata sot është edhe më keq se dje. Edhe pse unë si kryetar gjykate kam bërë disa kërkesa që të rritet numri i gjyqtarëve, sidomos në lamin civile, mirë po kjo Këshilli Gjyqësor nuk ka ndërmarrë asgjë. Sipas organigramit, unë në gjykatë apelit duhet të kem 52 gjyqtarë. Sipas organigramit që është miratuar vitin 2020, sot i kam 47. Kanë shku gjyqtarë që 7 muaj, 2 gjyqtarë në gjykatë supreme, kanë dalë dhe në pension, mirë po nuk janë zavendësu. Është vërtet një procedurë e rekrutimit shumë e ngadalshme e burokratizuar nga ona këshillit, që do thotë se edhe pse kemi mungesat më dha, këshilli gjyqësor edhe më shumë na pengon punën tonë profesionale. A mund të ketë efikasitetin në gjykatë pa gjykatë mjaftueshme? Jo, është e pamundur me pas cilësi dhe efikasitet kur gjyqtarët janë ngarkuar me 5-600 lëndë për sërtorët e tyre. Është e pamundur. Mirë po, vetëm gjë që mund të arrihet suksesi, cilësia dhe efikasiteti është në rritjen e gjyqtarëve, numrin e gjyqtarëve. Kështu, me këtë organogramin cili është e ka aprovuar vetë Këshilli Gjyqësor, unë vitin 2023 duhet i kem 57 gjyqtarë. Sot i kam 47. Në më hëmë, janë pytja dhe të gjyqtarë që i munges e gjyqtarëve në. Edhe nuk ndërmer asgjë Këshilli Gjyqësor, që është shumë për keqardhje, për shkak se unë balavashuam për çdo ditë me qytetarët, të cilët kërkuan që t'i kryet lëndë, edhe kemi pa fillu me i zhjidh, bukur shumë lëndë, mërë me manë vitë mujë në mars, kanarë 1027 lëndë dhe mi civile. Ato duhet më kru mirë, po si duket, Këshilli Gjyqësor nuk merët me ato punë, po merët me diçka tjetër. Kalon e temë tjetër, vitit 2020 ka filluar me 19 lëndë për korupcion. A shtuar kë numër dhe a ka pasur ndo një rast të ri të nivellit në artë? Në vërtet është vitin 2020 kemi fillu me lëndë të bartura nga vitit 2019 me 19 lëndë. Mirë po gjatë vitit në kanë ardhë dhe 69 lëndë, kështu që gjatë vitit 2020 i kemi punë 88 lëndë. Prej tyre i kemi kry 68. Mirë po edhe këtë vit kemi fillu me plus 20, mirë po tani për tani gjenën e këmë asesoj që vetëm 15 lëndë jënë të pakryrët, saj për këtë lëndët karakterit korruptiv. Edhe ne ju epim prioritet tyre lëndët, kështu që lëndët që jënë për karakterit korruptiv, shumë pak presin. A kemi rastet në mirilit nalët, qeveritar që... Po shëqo, tash nuk këti isha pas dëshirë që të përmeni emra këtu, po ato lëndë cilat gjykuon në shkallë pare, vinë me ankes, ne i vlerësojmë shumë shpetë dhe i krymë. Pandemia COVID-19 preku edhe gjykatën në tuaj. Sa keni pasur të infektuar dhe a i keni zgjidhur probleme sa i përket pandemisë dhe sa kanë ndikuar ajo në zgjidhjen e lëndëve apo sa është punuar që vërtet edhe në këtë kohë pandemie të punohet që lëndët të përfundojnë? Vërtet, nuk e di sa e një të informuar, jo vetëm ne, edhe pse ka qenë viti pandemis, viti 2020, ne jemi shpallë si gjykata ma sukseshme, përshkak se kemi kry lëndë 107%. Në përgjësim të shqyqur raportin mes lëndëve të ardhëve dhe të kryera. Në më honë, ka qenë një sukses jashtëzakonshëm, dhe se këtë kemi arrit me përkushtim jashtëzakonisht madhë të gjyqtarëve, bashkëpunëtorëve profesional, zyrtarëve ligjore dhe gjithë stafit në mbështetës. Nuk janë kursyë asnjë, gjithmonë kanë punu vetëm me të njëjtin qëllim që mos kemi në pengesë dhe ngecit lëndëve të kryera. Kështu që edhe këtë vit kemi fillu, mirë po jam bukur shumë të infektuar, kanë kalu, shumisa kanë kalu, edhe janë edhe disa për çdo ditë, mirë po unë kisha bërë një apel edhe ndaj institucioneve tjera, sidomos Ministri i Shëndetësisë, që edhe ne si gjykatë të ndërmerë një
na shtin prioritet që edhe ne si gjyqtarë dhe stafi mbështetës për me marrë vakcinën, për shkak se vërtet jemi në situatë të tillë që për çdo ditë na infektohen edhe stafi edhe gjyqtarë. Tani për tani kam 4 gjyqtarë vetëm momentalisht që janë me Covid. Plus stafi janë 5-6, kështu që për çdo ditë kemi diku në 50% edhe që kemi kryer. Por kisha apelu të Ministri Shëndetësisë edhe ne të na shtin prioritet që të marrim edhe vaksinën për arsye se kjo edhe ndikon në punën. Gjithashtu gjithmonë kemi pas kujdes edhe se ne mbajmë edhe seancat e hapura, edhe që të kemi për kujdesim që mos infektohet askush gjatë shqyrtimit të seancave të shqyrtimit. Kështu që besoj që edhe këtë pjesë e kemi kryer me nderë dhe me faqe të bardhë, kështu që besoj që edhe këtë do ta tejkalojmë, për shkak se gjyqtarët e stafi kur nuk janë nalt, dhe se për këtë arsye kërkoj edhe një herë që na shtin ministri apo i kisha PK-ja në rand që edhe ne si mjekt apo dikush tjetër si janë me prioritet, si që është policia apo të me FSK-ja, që edhe sistemi gjyqësor të hinë me prioritet që të marrim edhe vaksinën.